20 fshatra nga Mira si Nobilisht po lidhen me rrugën e re prej mbi 15 kilometrash. Ajo shkurton kohën e udhëtimit 3 herë. Sali Berisha tha se për 20.000 banorët e kësaj zone do të bëjë më shumë. Në qovë se rrugë do të logaristim me kovat e djersës që banorët derdhin, ju do ishtë në krye, meritoni shdo rrugë. Ne qëndrojmë mrapa ju shfuqishëm. Një mështetje tjetër me madhe, është ajo që japim në ju, është mbrojtja nga konkurenca ndërkombëtare e pandershme. Për mbrojtjen e prodhimeve të Edevollit, folën edhe në mitingun përmbyllës të fushatës zgjedhore, së bashku me Ministrin e Financave. Ridvan Bode ka një përkufizim për programin e Partisë Socialiste. Është një pamflet alucinant, as pak koherent, i sheqerosur në duke, i zeherosur në thelb. Berisha tha se Rama mashtron kur thot se me heqjen e TVSH-s ulen çmimet. As një çmim nuk ule, e vetëmja gjë që ndodh, prodhimi vendas, kalbet në fush, monopolet e mdha, tregtare, do të rënoj fermat dhe fermerët e vendi. Ne rrisim rrogat, ne rrisim pensionet, ne rrisim ndimin ekonomike, ne rrisim pagesët e papërsisë. Ky është mekanizmi. Duke i ballafaquar modelin e tij me atë të kryes socialistit, e akuzoi Ramën për fshehje të pasurisë. Të njëjtën gjë ka bërë dhe në Amerikë, tha Berisha. Në vendin e madh të lirisë, njëri nga personalitetet më të mëdha të Kongresit Amerikan kërkon hetimin tënd për larje parash, se dhe atje nuk tregon origjinën. Atëherë, o parefshes, politikanët nuk i fshehin dot parat. Politikanët janë detyruar t'i bëjnë publike. Kan kapur dhe një shprehje të kundërshtarëve të tyre. Këto ditë këtu një shëtitës nga ata të Edi Ramës ju tha se gjithse cili e ka nga një plumb. E shfrytzuan për të dhënë mesazh votuesve se socialistët kanë ende mendësi komunistësh. Ata që i quajnë votat plumba, ata i përkasin të shkuarës së largë mendësitë e tyre. Kohën kur diktatura u hipte kokra plumi për t'i hedhur në një kuti për armiku, kurse ju i keni vota në foljen e zemrës dhe me 23 votoni për atë që u donë zemra, votoni për fëmijët tuaj, votoni për t'ardhmen. Me të njëjtën mendësi janë ngritur dhe kundër konvencioneve, deklaroi kreu i qeverisë, teksa u inaugurua në Zemblak fuqizimi rrjetet të transmetimit 110 kV për jugun e Shqipërisë. Cila rruga tjetër? Komisioni jashtëzakonshëm për kontrollin e koncesioneve mbi energjinë, i kryesuar nga Gjovensi, kryesor i vendit, Koço Kokdhima. Në fushën e energjetikës, demokratët kanë një synim. Shqipëria ka të gjithë vullnetin për të 2-3 fishue autostradat energjetike me vendet fqinj. Projekti në tërsi do të ndikojë në eliminimin e ndërprerjeve për shkak të defekteve dhe mbi ngarkimit të rrjetit energjetik.